kur konsiderohet uji se u bë më i përdorur? Uji konsiderohet se u bë më i përdorur nëse largohet prej gjymtyrës të cilën ti je duke e la. Nëse unë për shembull marr ujë në dorë, edhe e gjuj atë ujë, edhe me dorën tjetër për shembull e kapi edhe e laj, pastaj vazhdoj të laj krahun. Me atë ujë që shtaj thonë ujë i përdorur, me atë ujë nuk guxoj unë të laj pjesën tjetër, të më thonë, të vazhdoj pastaj. Prandaj me rëndësi është se ka raste për shembull njerëz që e bëjnë një gjatë të tillë. Edhe për shembull krahun apo dorën në qeshën, edhe pastaj këtë tjetërën në fund, edhe nuk e nxjet dorën shuplakën, për shembull nuk e nxjet për dorën tjetër, për dorën, po e le që ujë të largohet. Nëse ujë largohet për këto, ndahat prej gjymtyrës, për këto, atëherë më thonë, kjo, edhe pse e mba me këtë dorën tjetër, edhe pse nuk e ke lëviz, për shembull nuk e ke përdor, ajo konsiderohet si ujë i përdorur. Si ujë i përdorur. Pra nuk bën, do të thonë, të pastrohesh, apo të marrësh abdes më atë. Pse? Se e ke përdorur për diçka. E nëse nuk e le, për shembull ujin që të ndahat prej gjymtyrës, të cilën një duke e la, po e vazhdojnë ujnë kështë për shembo, atëherë nuk ka problem.